Elisabeth, exacte, mais nous s'affirons ton zoti pesant Lydia. Zoti pesant Lydia. Si pas te dit avec quand vous stream de mesquin sobre, ça va être tête de 10 plus stab de tête, je me suis arme forte, ne 4 heures te dites 10 chersor. Puis tu ne veux stier. Que tu te passes au paratus, tu me forces à me vivre plus. Tenei tat mera rat forta ta male lo tesa male morale ca pate de rila mali toli si tractat me yeren an de male de ararat de an tieta non so gol hol trashe nano veris rugo tat cadare sosie la gur more parox nanon Mirëmbrëma, pak kohë më parë një debat shpërtheu në Teatrin Kombëtar në lidhje me rivënien ose më sakt, rileximin e dramës Besim Levonjës, prefekti. Reagimet ishin nga një mas njerëzish të cilët mendonin që jetojnë në demokraci dhe është e pabesueshme që një pjesë e shkruar nën frymën, nën presionin e realizmit socialist të rivi me të njëjtin vështrim edhe në kohën tonë. Argumenti nga ana e trupës aktorëve dhe e Teatrit Kombëtar ishte që ne jemi përpjekur ta shikojmë me një sy të ri dramën shqipe. Për hir të së vërtetës, nuk ishte kështu. Çfarë do të thotë ta shikosh me sy të ri një dramë të shkruar në vitet 70? Ne ju propozojmë pikërisht një dramë të tillë sot, dramën Goft Anton Pashku, e shkruar në vitin 1976. Rilindja e botoi gofin edhe sinkopën, ato që njihen si tragjedi moderne të Anton Pashkut në vitin 1982. Është një autor i cili qëndron në avangard jo vetëm të prozës dhe të letërsisë në hapësirën bashkëtare, po edhe për skenën e teatrit. Duhet të ketë një vënie në skenë Gofi në vitet 80 në Kosovë, por konsiderohet një premier absolute, ajo që shkëlzen Berisha në bazë në një adaptimi të lirë, soli gjatë ditëve të festivalit të dramës Shqipe në edicionin e ti të 5, gjatë këti muaj në teatrin Metropol. Shkëlzen, faleminderit që je sot këtu. Shkëlzeni ka një rrugtim të gjatë, një ecejake të gjatë me dramën Shqipe. Vitin e kaluar, a i ka punuar me lojnë bazë dreke të Martin Samajt? Para 5 vite. Para 5 viteve? Më falë. Atëherë, është risjell për publikun gjatë periudës së pandemisë. Unë mbaj mend pikën e fundit të kontaktit. Shkëlzeni ka një përvojë, dikur në Britaninë e Madhe, dhe së fundi midis Kosovës edhe Shqipërisë. Tre aktorët janë Julian Hurda, i cili ishte në rolin e Lulashit. Lulanit. Lulanit, më fal, është natyrshme t'i gatroj, sepse edhe vetë Pashku ka bërë një lojë të qëllimshme me emrat e personazheve, pra Lulani, Lulashi, në këtë rol ishte Endrit Ahmetaj, ka rolin e parë si protagonist në skenën shqiptare, apo jo Endrit? Edhe hera parë në Shqip. Dhe hera e parë në Shqip. Amri Hasandiu në rolin e Lulos. Amrin unë e kam fiksuar në dy pjesë mjaftë të mira të vëna në skenën e teatrit Metropol, që është ajo për krah Robert Ndërnikës në rolin e Giacominos në ka disa vite. E ke harruar, ëh? Ka disa vite. Jo, kur the që e kujtoj armin, mendova se nuk do shkoj kaq larg. Po nuk është shumë larg, para 4-5 vitesh, diçka e tillë. Ka ndoshta më shumë, kam përshtypjen. Mendohu Giacomino, modeste por shumë e bukur e Luigi Pirandellos, e vitit 1917, më duket. Po, ajo periudhë, po. Tek ëndra një natë vere e Shakespeare-it, me rolin e Lisandrit. Keni qenë bashkë aty, shkëlqen? Po, bashkë kemi qenë aty, kemi luajtur bashkë. Me ti në rolin e Egjeu dhe të Peti Ftojt. Të Peti Ftojt, po. Shumë faleminderit që jeni të gjithë sot këtu. Faleminderit ju. Më duket një vërtet një ekip shumë unik, shumë i bashkuar, dhe të njëjtën energji për collët. Dhe në shfaqjen që unë pash, gof, që ndryshe do thotë zjarmi e brëndshme. Është vërtet e lodhshme dhe vështirë që ti të shikosh për më shumë se 70 minuta
të ngulitur në skenë të tre aktorët me mungesë veprimi, me mungesë aksioni dramatik, po ku fjala, heshtja, ndërveprimi, me gjeste, gjuhë vizuale, me kostume, është e gjitha ajo që ndodh, është e gjitha ajo që vepron. Kur ju ka ndodhur të njiheni me Anton Pashkun? Hera ime e parë kur jam takuar me veprat e Anton Pashkut ka qenë pikrisht kur kam qenë në studime, që i bie diku vitet 2001, duhet të jetë. Hera parë që kam lexuar Gofin edhe Sinkopën, një tjetër vepër të tij, po në e 68-s, e 1968-s. Po, dhe më kujtohet që ka qenë një periudhë ajo duhet të ketë qenë viti 2001 që un kam lexuar goxha shumë drama shqipe. E në ndërto ka qenë edhe dy vepra të Anton Pashkut, me që është vepër e strukturuar në një formë të çuditshme, domethënë vepër që i takon absurdit. Më kujtohet që nuk kam dalur nga vepra pa kuptuar shumë gjëra, por e di që më ka lënë në një lloj përshtypje interesante. S'kam kuptuar shumë, por kam thënë më pëlqeu që lexova. Domethënë i shkova deri në fund. Aty kam parë potencial në fakt. Potencial që me një lloj përpunimi tekstor, dramatik, përmbajtësor, si dush quje. Mendoj që ka mundësi që të bëhet diçka, domethënë të nxirret, të inskenohet diçka nga ajo. Tani erdhi koha, po, dhe un ju ktheva prap veprës, e lexova, më kujtohet e lexova shumë shpejt dy herë dhe pash që potenciali ishte brenda, kështu që vendosa që të ta punoj. Djema, për ata që kanë mbaruar Akademinë e Arteve në Tiranë, kam përshtypjen që studentët e artit dramatik, arti skenik aty, janë më shumë familjar me Beckettin, me Ioneskon, me përfaqësues të tjerë të teatrit të absurd. Absurdit, dhe jo aq me autor shqiptar si Anton Pashku, apo ndonjë tjetër, si Kasem Trebeshina, Shpëtim Gina, Shpëtim Gina, po, që nuk jam bërë autor zyrtar për hirtë së vërtetës. Unë personalisht... Nuk është turp të thoni që se njënit, Anton. Jo, edhe unë do të thoja në fakt, që për mu ishte era e parë që... Jepi ju, lipo. Unë e kisha... Faleminderit. Unë e kisha dëgjuar si emër sigurisht, po informacioni më i gjerë që unë kisha rreth Anton Pashkut ishte që ka shkruar dramën e parë absurde në Shqip. Kaq ishte. Po se e kisha dëgjuar Gofin si emër, kjo drama e parë absurde në Shqip, duhet ta lexoni. Një sugjerim nga profesori im, po vetëm kaq. Personalisht nuk është se asë e kisha lexuar, madje dhe momenti i parë kur Zeni më ka dërguar tekstin dhe kur e kam lexuar ka qenë okay, absurd, po kisha lexuar Beckettin, kisha lexuar Ioneskon dhe më vinte të një lloj Becketi, po isha fiksa ajo që tha Zeni që nuk po e kuptoja çfarë po ndoste. Një gjë po më pëlqen këtu, po ç'është? Më thonë më pëlqet ai aksioni, më thonë se fillon imagjinon, pastaj ku jam unë, si që shtek, po. Pyetja e parë dhe esenciale që ti kishe për Shkëlzenin. Cila ishte? Cila ishte? Jo, më tha një detaj, më tha që do ketë dhe përpunim teksti, por dua tha që na e ka bërë dhe pastaj kemi bërë 2-3 ditë prova me tekstin original për ta kuptuar se ku është absurdi Anton Pashku dhe ku duhet ta çojmë ne me përpunimin e tekstit që ka bërë Zeni. Dhe lexova dhe nuk është si këmbgula në fillim, sepse e dija, thash, do të da e thot vetë. Dhe ishte dhe kontakti telefonik, pastaj që më mirë të bënim gjërat nga afër, se sa në telefon. Endrit, kishe pyetje për regjizorin? Unë nuk e një pasi... nga... Po, okej, okay, dakor, mirë, më thuaj përvojën të ndetë. Sepse unë jam rritur jashtë shtetit në Itali, dhe këshu që ishte hera parë që unë kisha të bëja me këtë autor, absurd shqiptar. Edhe... Po si u takuat ju të dy? Audicion. Dakor. Bërë audicionin. Nuk e di. Pas ka qenë audicion i vërtetë, unë mund të konfirmoj që me atë që ti dhe në skenë, pas ka qenë tërësisht i merituar audicionin. Pas as Julin nuk është se kam takuar më parë në fakt. Të vetmin që kam njohur më parë ka qenë Amri, kurse asnjërin nga këta nuk i kam njohur dhe në audicion të them të më fal që po ndërpres, po një ndërhyrje kështu. Pash këta të dy dhe mendova që këta të dy ishin ata që si them, se në audicion ndonjëherë është shumë vështirë ta dish se cili është i duhuri, po s'paku she një lloj predispozite të
të potencialit të tyre, të aktorve, mm-hmm. dhe pastaj ti duhet të punosh me ta. Mm-hmm. Për të kuptuar që as jam njohur në njëherë as me Endrin, as Endri madje shumë pak e njohur në Shqipëri sepse sapo ka ardhur mm-hmm. nga Italia dhe ka 2 muaj, ja? 2-3 muaj që kanë. Për udhë audicione. Studimesh, ke studiuar? Jam rritur andej. Kam studiuar andej, pastaj në tetor isha... Qëpa ke studiuar? Aktrim. Okay. Aktrim në Firenze. Edhe nuk e di, në tetor thash do ta provoj edhe këtë profesion në Shqipëri. Isha me kompaninë time nga Torino në Festival Scampa në Elbasan. Aty thash unë nuk do kthehem më, po provoj. Edhe ishin audicione tek Metropoli për Metrofest. Edhe është një rritje shumë e madhe. Si nga aspekti paktën për mua si kulturor. Edhe pse hera parë për mua në aktrim në Shqip, me një vepër jashtëzakonshme, mm-hmm. që s'është parë ndonjëherë me riadaptimin e Xenit, edhe kam pasur shumë rritje, si nga niveli profesional, personal, kulturor, gjitha. Amri, pyetja që i shtrove ti Shkëlzeni, pyetja e parë, cila ishte? Ajo që përbënte edhe shqetësimin tënd, domethënë, për të afruar kësaj vepre? Pasi edhe e lexova për herë të dytë veprën, se herën e parë thash është fiksa ajo që tha dhe Xeni që, okej, okay, e lexova, më pëlqeu, po ç'a është? Pasi e lexova herën e dytë, pastaj pyetja e parë që un kisha për Xenin ishte që si do ta vëm, si do ta përshtasim në sken. Edhe madje në ditën e parë të takimit, Xeni na ka bërë një analizë një 4 orë 5 orë. Aty ishin pyetjet pastaj. Aty ishin pyetjet, po vetëm 4 orë 5 orë dhe vetëm mbi Anton Pashkun, stilistikën, mënyrën se si do të vihet, formën, çdo gjë. Mhm. Që ka të bëjë me shfaqjen. Edhe aty pastaj si thua u qartësova dhe u futa pak më brenda veprës. Çfarë do të thotë ti japësh liri një autori i cili së pari ka zgjedhur ka qenë i lirë, domethënë të shkruaj një tekst të tillë, një tekst që për bashkosit, nuk ishte e natyrshme të shkruaj. Formën të cilën ka zgjedhur autori ka qenë jo e natyrshme për kohën, për mbajtja i fliste kohës. Njerëzit në atë kohë kanë qenë shumë më të përgatitur në aspektin e informatave politike se sa që jemi ne sot. Dhe nëse ti lexon tekstin original, shef që ka shumë politikë për brenda. Kogja ngacmues edhe që ka komunikuar më lehtë shumë me publikun. Mirë po problemi qarë ishte tani, ishte se si do të komunikoj me publikun e sot shumë, se me gjithatë kjo është detyra jonë, të komunikoj me këtë publik. Që autori ishte fokusuar dhe shumicën e ngjarjeve dhe informatave mbante në vitin 1939, që sidomos në periudhën të pushtimit të Italisë. Pra me pak fjalë, tre alpinist janë ngujuar në majtë malit me qëllimin e tyre për të arritur për të ngjitur në majën e naltë të bjeshkëve të nalta. Të bjeshkëve të nalta ose të bjeshkëve të nëmuna. I bëjmë ne plotësimin. Bashkëbisedimi i tyre shtrihet përgjatë gjithë historisë së 5 shekujve të fundit, sipas jush, sipas Anton Pashkut. Ishte i fokusuar, i përqendruar vetëm në një vit, madje. Mm-hmm. Është periudhë vetëm 1939-ta. Vërehet një lloj ironie sikur shqiptarët nuk refuzojnë atë pushtim me një mënyrë. Mm-hmm. Dhe pikrisht aty përqendrohet Anton Pashku se teksti original me disa paralele të viteve në cilën e kishte shkruar, me situatat politike të viteve që kishte shkruar, vitin 1970, ku vërehet si në Shqipëri, si në Kosovë, vërehet një lloj letargjie e klasës politike dhe intelektuale, mm-hmm. domethënë për gjendjen e dhe pozicionin kombëtar të shqiptarëve si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Domethënë është një lloj paralelizmi që bën ai merr, është vërtet që përshkruan disa nga ngjarjet që ndodhin në 1939, po ka një lloj paralelizmi me ngjarjet politike të viteve të 70-ta. Ta adaptosh një vepër, ta sjellësh atë në kohë, një vepër e cila i përket një epoke caktuar, do të thot besoj për dramaturgun në këtë rast, sepse je dramaturgu, do të thot kërkim historik, do të thot informacion, do të thot enciklopedi, fjalor, gjithçka, e cila do shërbej për t'i dhënë këtë frymën e aktualitetit veprës. Deri ku ke shkuar? Nëse e merr këtë punë seriozisht, duhet t'i shkosh deri në fund. Mm. Dhe kjo nuk kupton mira faqe
lexim. Sepse me gjuhën e Anton Pashkut, me stilin e Anton Pashkut, ne shikojmë Lulanin dhe Lulon vetëm me emrat e personazheve që ata ballafaqojnë, që ata përplasin, emrat e personazheve politik që nga Lek Dukagjini tek Lekzaria, tek Edi Rama edhe Albin Kurti, ky është një informacion i ri që ti i ke dhënë veprës dhe ja ke dhënë të drejtën për ta bërë këtë gjë. Pse? Nisur nga çfarë? Kur adaptojmë duhet të kemi disa gjëra parasysh. Sigurisht që do të ndryshojmë diçka. Por çfarë do ndryshojmë nga vepra? Dhe çfarë jemi të lejuar të ndryshojmë në një mënyrë? Unë mendoj që para punës nuk guxojmë të ndryshojmë si them temat boshtore që autori original, autori i parë i ka vënë në vepër. Pastaj edhe një lloj strukture kompozicionale dramatike që futet aty, mund të afusim edhe zhanrin, mund të ndryshojmë diçka nga përmbajtja, me qëllim, sepse gjithmonë duhet të komunikojmë me publiku në sot shumë. Kisha biseduar me njerëz në ndërkohë, dhe nuk e shifja që arrin të komunikojmë me njerëzit. Dhe vëtën ata që po pyse edhe po pyse atë disa njerëz që së paku kanë disa informata sa i përket historisë, përgjigja kryesisht ka qenë që është shumë e vështirë, nuk kuptohet teksti. Kështu që kjo ishte ideja, por unë çfarë pash aty, pash temën kryesore, do më thënë që nënkupton një loj përplasje, një loj fenomeni i përsëritur historik i shqiptarve ku në momente shumë të mira historike, ne përshka fenomenit të idesë bajraktarizmi se kush do tjeti pari, jemi përplasur dhe nuk kemi arritur të shfrytëzojmë ato momente. Dhe kjo ndoshta ishte, si them, konflikti kryesor në vepër që më qoj nga dal tek pasurimi përmbajtësor i veprës. Që në fillim mendova si do të krijojmë një lloj kronologjie, si do të fusim një lloj kronologjie historike që nga viti 1000, që nga koha e Skënderbeut deri më sot. Dhe ishte shumë e vështirë në fakt. Ishte shumë e vështirë. Dikur thash ndoshta edhe zbëhet kjo punë, se fillova dhe lexova dhe pastaj mos harrojmë se interpretimet historike edhe janë të çuditshme. Dhe ne duhet jemi të shumë të vëmendshëm që qëndrojmë kur shkruajmë diçka të jemi së paku me faktet mos luajmë, me faktet historike mos luajmë. Fatkeqësisht ndonjëherë ne dim të luajmë edhe me fakte historike, sepse disa të djathtë ndryshe flasin për Ahmet Zogun, kurse të majtët ndryshe interpretojnë Ahmet Zogun, për shembull dhe ti tani si të gjesh një mes, cila është e vërteta e kësaj. Nuk flet shumë për Ahmet Zogun në fakt. Shumë pak, po mjafton ajo Uçello. Uçello, ciu. Jo, nuk e thot atë. Ajo është gjë që kam futur unë. Ah, dakor. Jo, nuk është aty, nuk është në vepër. Jo, nuk flet, ai flet vetëm për periudhën pasi i ikën Zogu. Ti i ke mbetur koherent, si thuash, ironisë dhe sarkazmës Anton Pashkut? Patjetër. Po, patjetër, sepse ajo është në fakt është një nga pjesët e formatit të zhanrit që dramaturgjik që ai ka dashur të dhe aty nuk guxojmë të luajmë ato. Dakor, shkencën, po aktorët. Edhe ne bashkë me Xhenin. Çfarë kërkimi kanë ndjekur të ardhur tek personazhi i tyre? Duke marrë parasysh që nga Gjergj Kastrioti, Ahmet Zogu, Ali Pashte Pelena, të gjitha, unë si thua, kam bërë një studim nga 500 vjet histori, do me thëmë. Pasi e kalova të gjithë të procesën, po, okay, janë informata që mua më duen, edhe që kujt dihet, ndoshta mund të më hynë në punë edhe në ndonjë shfaqje tjetër apo në ndonjë punë tjetër timen. Ka pasur raste që donim të gjenim numrin e ndoshta disa viktimave të një X ngjarje dhe gjenim të tre informacione të ndryshme dhe xheni thoshte kush është sakta nga këto tani. Ka qenë kërkim që e kemi bërë që të gjithë bashku. E ndrit për ty që vjen nga një shkollë tjetër e formimit të aktorit, ky bashkëveprim me një regjisor shqiptar, me çfarë të ka pasuruar ose çfarë të është dashur të heqësh dorë nga ajo metodë me të cilën ti isha adaptuar? Nuk duhet kemi shumë emocionin atë ngjyrimin që zakonisht aktorët kanë, por thjesht teknik, pastërti, qëllim, diçka shumë e saktë e prerë me thikë. Kjo për mua, si që thash dhe më parë, se më shfiksuar kjo, ka qenë një rritje shumë e madhe, edhe nga ana teknikës. Sepse një dhe vetën. Po, pa tjetër. Edhe pasaj thjesht kërkimi zërit, ndryshimi zërit, karakteret,
qëllimi, fillimi batutës, mbarimi, gjithë të gjëra kanë qenë diçka që më kanë rritur shumë. Për teknikën do kem pyetje të posaçme për të tre ju pak më vonë, por doja të dija në lidhje me informacionin historik se aty ishim te ky kërkimi. Ka regjisor për shembull që kur punoj me aktorin i thon hiqi nga koka gjitha se çfarë deeper për personazhin, për karakterin dhe do të marrësh do të mbush shumë kokën tënde. Pra në këtë drejtim si ka qenë? Ka qenë një bashkëveprim i vazhdueshëm apo ka qenë orientim ti mbeteni konsekuent asaj gjëje që regjisori kërkonte? Po, patjetër. Biles Dzeni që deri në fillim para se të fillonin provat më dërgonte monologjet e Skënderbeut, poezinë etj. Që unë t'i studioja më para dhe ishin gjëra që asun nuk i dija për historinë shqiptare, sepse kisha një pikpamje shumë përgjithshme për historinë shqiptare, por nuk e dija mirë me fakte të sakta. Kam qenë i lidhur, si më thëmë, në Shqipëri, nuk është se jam shkëputur në një herë, edhe pse jam rritur jashtë shtetit, po... Sa vjeç ke ikur? 7. 7 vjeç. 7 vjeç. Ishte një kuriozitet i madh dhe një zbulim i ri që ta njoh mirë, si më thënë, më thellë edhe më sakt historinë vendlindjes. Kështu që ishte diçka shumë entuziazmante edhe me qef. Pra, ti shikon tre persona të cilët kanë ngecur në histori dhe nuk munden të dalin nga një lloj kurti i historisë, që është në vetvete është edhe një lloj kurti politik. Ku njeriu shqiptar ka... Kurthi i vendit vetë. Ka ngecur. Me erdhi ajo temperaturë 9-0 e klimës, që për hirtë së vërtetës, Anton Pashku nuk është se e përshkruan, nuk i ju në detajeve, nuk i e pas një informacion se si duhet të jetë skenografia, si duhet jenë kostumet, e gjitha kjo është plotësuar nga imaginata juaj, për të sjellë diçka midis shqiptarit folklorik edhe shqiptarit modern. Teatri funksionon në disa nivele shprehje dhe, dhe duke qenë se teksti është teksti original, po edhe në këtë rast edhe me adaptimin dhe ndërhyrjen time prap ngelte në suazat të fjalës dhe jo shumë të veprimit, atëherë duhet të gjenim që të komunikojnë në disa mënyre. Një nga këto ka qenë pikrisht pjesa vizuelo-estetike, dhe kam punuar kogja shumë që të krijoj pikrisht atë idejnë që në shumicën e rasteve edhe skenografia lëviz. Spaku për të na plotësuar atë mungesën e veprimit që e hasim drejt në tekst, por edhe për të krijuar atë që theti një lloj, si them, një lloj kryqëzimi kolektiv, ku një shoqëri ka ngecur, po nuk po di se nga të shkoj edhe pse ky kryqëzimi në ndërkohë është në lëvizje sipër. Kështu që nuk e di sa e kemi arritur, po jemi munduar në shumë nivele dhe sa i përket kostumeve, jam munduar gjithmonë të mos përcaktoj kohë, të jetë një kohë që na flet edhe për të kaluarën, por është edhe tashme, po mund të na flas edhe për të ardhmen, domethënë një kohë në pakohësi. Atë në të rrasë duhet të përmënd kosmografinë e Frenci Gjerazit dhe skenografinë e Divni Gushtës. Kënga, polifonia, me dy interpretuesit, Mihal Kaçin dhe Ketjona Pesnikajn. Më pëlqenë shumë ai elementi skenografisë që është midis podiumit mediatik, midis vatrës, nga fletë, lulashi. Është nga gjërat më të bukura që unë ndesh te kofja Anton Pashkut. Kjo ironia që ai përdor për epokën e reklamës. Kam dashur të gjej një farë shpjegimi se si filozofët modern apo psikanalistë të kohës sonë e shpjegojnë këtë që ndodh me qytetërimin modern, me rolin e publicitetit në familjet tona dhe në jetët tona. Dhe do kisha dëshirë të kapja një moment nga Eri Fromm, nga Ratisje Galeria, se si e shikon ai rolin e publicitetit modern. E gjitha kjo, thot Eri Fromm, nuk do të thot se reklama dhe propaganda politike theksojnë hapur vetë mungesën e rëndësisë individit, përkundrazi. Ato miklojnë individin, duke i dhënë atij të kuptojë se ai është i rëndësishëm, duke pretenduar një herazi se ato i drejtohen gjykimit të tij kritik, ndjenjes së tij zgjedhëse. Mirë po, të gjitha këto pretendime në thelbë
janë vetëm një metodë e cila synon të mpi dyshimet e individit dhe të ndihmoj atë të mashtroj veten në pikpamje të natyrës individuale të mendimeve të tij. Shkrizen, ti e ke përmbysur gjuhën e reklamës tek Anton Pashku, ose më sakt, e ke zbrazur për ta mbushur me një informacion të kohëson gjuhën e reklamës, duke futur atë që është shumë familjare për ekranet tona, që është Big Brother. Më falë, se më qeshët, sarë që përmendit këmër më qeshët, po. Po të qeshët, po e ke futur, pra, në vepër? Po, pa tjetër që kam futur, po, sigurisht që vrejt doza ironisë që kam unë, në kuptan, ndaj, po jo vetëm ndaj Big Brother, ndaj mediumën dhe në përgjithësi dhe ti e vetë pjese e kësaj veprimtarie dhe e di se qëfar bëtë, se dhe teatri është një loj mediumi, do thotë cili është qëllimi prej formimit të këtyre veprimtarive, të këtyre institucioneve, është pikrisht që të informojnë publikun sa më drejt, ose të drejtojnë publikun deri tek vërteta. Tani kemi arritur të një kohë ku ti pikrisht duke parë sa më shumë emisione, ku di unë produkte mediale, më duket si kur neve në largojnë sa më shumë nga e vërteta, ose në e që... Si të shpërfytyrojnë të vërtetën. Kështu që ka filluar dhe është korruptuar qëllimi qendësor i kësaj veprimtarie. Unë përcjelli mediat kryesisht emisionet politike, sociopolitike, dhe shpesherë më kujtohet që në fund të emisionit them, ok, e dëgjova atë, e dëgjova këtë, e dëgjova, dhe nuk është ashtu, nuk është ashtu, nuk është ashtu, kështu që përdor një loj metode deduksioni se cila është e vërteta pastaj. Pikrish nga ato që s'janë thënë. Kështu që kjo ka qenë qëllimi, nuk e di sa ka arritur dhere aty. Po kjo është problemi dhe kanë fuqi të jarëzakonshme, ne edhim këtë gjë. Dëmëdhën fuqia e medjave është jarëzakonshme dhe po më duket që po përdorët... Dë doja të dija dhe opinionin e aktorve, sepse në fundit unë vi në teatr jo vetëm për të parë se deri ku mund të arri shkalla juaj emocionale për të përcjell një portret, një personazh, një jetë njerëzore, po edhe për të marrë këto kuptime për cilat kam shumë nevojë, që nuk mund të më jap as televizioni, nuk mund të më jap qoftë edhe libri, ose një formë tjetër e artit edhe kulturës, po mund të më jap teatri. Mendoni që gofe Anton Pashkut në këtë lloj adaptimi që i ka dhënë Shkrizeni, sjell këtë kritik ndaj medias? Unë mendoj që kjo nuk është vetëm një kritik ndaj medias, është një kritik ndaj neve të treve në radhë të parë, nuk po e përfshin zemrën. Se ndaj ju të treve? Sepse duke kaluar tek pjesa historike, ne edhe gjatë provave, po edhe pas provave, zakonisht unë, me Xhenin uleshim dhe për të konsumuar diçka, dhe flistim akoma për pjesën, por edhe për fakte historike. Dhe kishim dilema të mëdhaja me njëri tjetër, madje kishte edhe fakte historike që shpesh bënim një debat mes njëri tjetrit, sepse ishim të dy të bindur që argumenti jonë është i sakt. Xhenin atë të vetën, unë atë të timen. Po se kush ishte i sakt, hajde ta gjenim pastaj. Dhe kjo... Xheni pastaj më, si të thuash, jo më mbyllte gojen, po më thosht argumentin që reklamën unë prandaj e fus. Për të të bërë ty të reflektosh se kush është e sakta. Dhe nëse ti nuk arrin do të kuptosh se kush është e sakta, është falë kësaj reklame që përvendot. Kjo po të aprish të gjithë atë imazhin. Kjo është ai Big Brother që ti sa po përmënde. Qëfar bën ai Big Brother? Ta vendos kamerën ty nga lartë për të dugur sa më i vogël. Duku dugur sa më i vogël edhe më i shtypur. Ju kur keni lindur? 14 prill 1995. 95. Do të thotë keni qenë 2 vjeç kur ka ndodhur kolapsi i firmave financiare piramidale në Shqipëri. Sudi e Xhaxhaferri është një përzierje në fakt e presidentëve të firmave piramidale. Po. Keni arritur në këtë mishmash gjuksor, po njerëzit me njëherë e bëjnë lidhjen se çfarë ka ndodhur. Ndoshta ju nuk e keni përjetuar. Ato se çfarë ka ndodhur? Unë kam qenë 2 vjeç dhe se kanë qenë dhe këto koha e bandave atëre, le të themi, dhe unë jam nga Lushnja, rritur dhe lindur në Lushnje, deri në gjimnaz, pastaj derisa erdha në Tiranë dhe vazhdova. Kishim nga zonat më të nxehta, e gjithë Shqipëria ka qenë në vakt. Dhe më tregon mami një histori që thoshte kam qenë me ty në krat, ishe me 40 temperaturën, po çoja në spital thoshte dhe ndërkohë plumat fluturonin sipër kokës. Dhe kur e imagjinoj them çatmerri,
Madje kam dëgjuar edhe raste këtu që ishin dy të rinjëzëm në Tarac, në Katpest dhe me bazë që unë rrok atë aty poshtë. Domethënë deri në këto ekstremitete arrinte se të gjithë kishin armë. Të gjithë kishin çfarë do bëje, duhet mbrohesh, duhet ta gjejë një mënyrë që mbijetoje. Dhe kur ma tregon mami këtë historinë, u them wow, sa të fortë keni qenë. Në të njëjtën orë, studentët e Big Brother me kërkesa për të kthyer hapur dyert të shtëpisë Big Brother. Klikoni këtu. Sa nga ta urahëm dhe si mori hovë kërë ngritja dheri në prishje në formatit të Big Brother, klikoni këtu. Si u larguan për pakor djetra mjera banorë për në brigjet e shpresës, klikoni këtu. Si e ndryshoj formatin e emisionit Mjeku që fitoj drejtimin e shtëpisë Big Brother, klikoni këtu. Apo flasin për bashkim në një shtëpi valoret e Big Brother and Little Brother për të zbuluar në shumë, klikoni këtu. E drit, ke qënë zëri i medias, ke qënë megafoni, a i që gjdo sekund duhet të përcjell një lajm që ka të bëj me historinë, ka të bëj me aktualitetin politik, me ndarjen veri jugës, ne i bëjmë him për shembull bashkëtesës fetare, e himnizojmë atë. Kurse këtu nuk gjejnë rehat asnjëherë komunitetet, bashkësitë, fetë, media me politikën e kështu me radhë. Ligjërimi i Pashkut nuk është logjik. Pra, aty ka një shoqërim idesh, ka një bashkim alogjik të informacionit. Dua të di nga ana teknike. Më thënë sa, jo sa e vështirë ka qënë për ty, por qëfar duhet të arrinit? Një nga gjërat që mua për shembull më erdhi shumë mirë ka qenë tingëllimi. Më thënë ka ardhur si muzikë e gjitha. Është pikërisht ajo që kërkonim, ajo pastërtia që Xheni na kërkonte, sidomos edhe datat, informatat, se po të gaboja një, pastaj u ngatron të gjithë sepse është gjithë e lidhur si një melodi. Sigurisht ka pasur disa vështirësi në fillim. Por ka qenë një punë shumë entuziazëm edhe kuriozitet. Dhe nga ana teknike, po. Të gjithë besoj nga ana teknike kemi pas, jo vetëm Endri, po. Ka qenë vështirësia më e madhe. Ka qenë po, vështirësia më e madhe ana teknike. Madje mbajmë mend një rast gjatë provave, ishte diku nga fundi javës parë. Xheni thotë diçka që filluam ne me përshkrimin e karaktereve, duke i bërë biografinë alla Stanislavski. Dhe Xheni mua më thotë Jull, harroje Stanislavskin fokusën këto. Dhe e pash njerë të zinën, pas ta i kisha një shikim nga Amri. Si, harroje. Të lë shkollën, i bje. Po, të lë atë me cilë në mësuar. Prandaj me Amrin, sepse nga një të... Dhe Stanislavski, ka që nuk... Dua të di pak më shumë për të gjë, më intereson kjo, se si me tjetër formim vini nga shkolla dhe gjatë rrugës me regjizorë cilët kam përvoja të ndryshme. Për mua ishte ve Nuk isha luajtur në njërë teatrë, absurd. Madje, momentin e parë, pas audicionit, Xheni më merë në telefon, më njofton që unë kisha fituar dhe më kërkon një takim. U takuam diku dhe me fleta, me gjitha, më thonë, u duk që i kishte ide të qarta, më nxjerë skenografin, më nxjerë veshjet, kështu e kam konceptuar të tjerë dhe më bën një pyetje, a je i gatshëm të punosh fort? Thashtë. Tani përdesa e ka marrë përsi për këtë profesion edhe fort do të punoj. Ju a je i gatë shumë tha të punosh fort, të derdhë shumë djerës edhe të mos ankohesh. Thash në regull. Tani pse po ma përnë këtë pyet? Unë e dija. Se unë nuk kisha punuar do një herë. Një nga kolegët e mija, Ketjona, që unë e kam pasur kolegë e kursi, më thot mua e marrë në telefoni, entuziasmuar, kam fituar. Thash me kë, me Xhenin, shumë mirë, tha do knaqesh, po do lodhe shumë. A, Amri, këtë jona, këta këshin pas punuar me Xhenin, unë nuk isha punuar dhe
kur filluam të dilnim në skenë, kur vinte ai litari këtu, kullonte ajo djersa aty, thash, prandaj pas ke pyetur, a je I gatshëm të punosh fort? Dhe jo se nuk kemi punuar fort në shkollë, mi po punoni fort në një mënyrë tjetër. Mm-hmm. Do me thënë, për mua ishte, si të më bje suratit, një shpull të fort, më thoje, harroje Stanislavski. Sepse unë 5 vjet isha vetëm Stanislavski, jo se nuk kisha... Në një bret unë, me, e, me formimin tim, duke lexuar, duke studiuar, kisha, jo kisha luajtur, apo pregur, po njëja dhe Listrasbergu, njëja dhe Brechti, në Peter Brookun e kisha lexuar, por në shkollë unë kisha bërë vetëm Stanislavski. Dhe isha mësuar që momenti I parë është të analizosh karakterin, ku ishte, nga po vjen, qa po bën, sa vjet që është. Të gjitha, të mbushë një blok të tërë, vetëm me analizë karakterin. Në fakt informacion që Pashku e zeron. Nuk merret fare me këtë. Zeron Pashku, po unë edhe vetë nuk besoj në qasjen e tillë. Do të thënë, unë kur punoj gjithmonë, unë jam më shumë me, si të them, me teatrin britanik, që nuk kupton që qasja përgjithshme duhet të jetë teknike. Do të thënë, unë shoh aktrimin shpeshherë si zanat, I cili mësohet duke e bërë gjërat, duke I përsërit gjërat. Por në ndërkohë, gjithmonë ne jemi të vedishëm se çfarë po bëjmë. Do të thënë, se është shumë e çuditshme, do më thënë, se akademia mëson Stanislavskin, por në ndërkohë ka edhe veprat Brechtit. Si shkojnë këto të dyja me njëra tjetrën, unë se kuptoj. Do thotë pikrisht Brechti është ai që thotë, ashtu nuk punohet. Duhet të distancohemi, duhet të jemi intelektual në zbërthimin e veprave etjera, dhe më pastaj, do më thënë, anglezët marrin këtë qasje dhe thonë që edhe interpretimi është teknik, është zanat. Po, është e vërtet që qunat janë lollë, sepse unë kërkoj energji, unë jam, si me thënë, idhëtarë, edhe synoj të krijoj një lloj teatri total, që nuk kupton lëvizje të shpejta, dinamik, pa pauza të shumta etjera, dhe në këtë rast, i falenderoj të tretë se ishin të gatshëm, do më thënë, për orë të tëra të mos lodhen asë njëherë, do të thotë, kishim raste kur dy batuda, do më thonë, I kemi përsërit nga 30 herë. Deri në provë generale, kjo, aha. Po, kështu që përposa saj qudis që bëj shpjegojnë në fillimet e veta, se ka qenë normalisht, është hera e parë, po pastaj do të thotë e panë që qenë ka qasje interesante, që nuk kupton është më pak e lodhshme në aspektin psikologjik. Mos të harrojmë, mund të jetë në aspektin fizik, po jo në aspektin psikologjik. Dhe dikur ju pëlqeu dhe u hodhën me gjitha forcat edhe sportonin për asnjë. Dhe nëse do mund të thoja, me këtë lloj pune ti arrin edhe të mësosh ca skuta të errta të vetes që nuk e dije ndoshta që I kishe. Apo ca teknika, apo ca... Ku hyre ti, në qësë ku të hyre? Jo, flasë për anën teknike, apo çfarë, sa potencial ka zëri im, apo sa potencial ka plastika ime e fytyrës. Gjë që nuk ta lejojnë shfaqet kur punohen me metodën e Stanislavskit, apo në një metod tjetër që është më naturaliste. Dhe kjo për mua ka qenë, si të thuash, mësimi, vlerësimi dhe falenderimi që unë jap edhe Xhenit edhe Anton Pashkut edhe të gjithë kësaj prove edhe të gjithë këtij procesit. E di çka më ka ndodhur, unë kam parë së fundi edhe një beket, se natyrisht të flasësh për Pashkun dhe këto dy vepra dramatike dhe të mos flasësh për beketin apo për influencat që mund të ketë se janë aty në kohë, është e pamundur. Dhe së fundi është vënë edhe një beket o ato ditë bukura në skenë, por më zhdukur tekstit mërësisht I vjetruar, sepse ti qasësh një vepre të absurdit me një loj realiste të aktorit, më duket gjë e gabuar. Nuk e di se unë tani... Jo, nuk po tëftoj të komentosh një gjë që kam parun, por për të dalë të këtë diskutim që me qëfar teknike do t'i afrohesh një pjeset të tilë, kur kemi aktor që mësë shumë ti punojnë, me gjëndin e tyre emocionale, me evokimin e gjëndis tyre emocionale. Mund të shtoj diçka këtu që mua për shumë më kalon një lojnë brejtëse dhe e kisha në vëmëndje vazhdimisht që dzenin ata që në fillim. Moment pasin ata harojnë e Stanislavski nuk është nevoja ata, unë si e shikojnë të atërin, ta është që të mos e imponojnë me emocion publikut.
Ne të bëjmë energjin, të bëjmë atë që na është dhënë për detyrë për të bërë emocionin lëre në publikut. Fiks, po të mendoj çfarë të doj, ndërsa, të ndjej çfarë të doj. Ne ishim mësuar që edhe jo të sforcoheshim, po të bëheshim sa më naturalist, kuptimi nëse duhet shpërthejnë të një lotë, ne edhe në ndonjë mënyrë mund të ta sforconim për shpërthyer ky lotë që të emociononim sa më shumë publikun, por mirë po kjo ishte harrojeni. Për mua është teoria e teatrit dialektik në fakt. Pra kthehemi tek Brehti, do të thonë, dhe kjo është dëgjo tani ky është debat ku diun mira vjeçar mes për artin se cila në fakt është çësia e duhur. Ai që ne i tregojmë publikut se kështu është dhe ku diun, dhe kjo është edhe domethënia e kësaj që po sheh, apo ne themi kështu është, domethënien pak a shumë gjej aty. Domethën është një lloj raporti dialektik me publikun. E prandaj ndoshta një që se ke në tekst është një nga konvencionet që un kam futur, është këtu është pikrisht njëri nga aktorët thotë edhe lëvizjet skenike ose udhëzimet skenike. Po. Dhe ia thot drejt publikut. Po. Dhe un jam idhëtar i kësaj që duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur krijojmë dhe të kemi një lloj ekuilibri se si ne prekim publikun. Dhe unë jam kundër asaj që unë e quaj çekiç emocional. Okay. Që ti e godet publikun aq shumë sa që publiku ose qeshet ose del duke qarë me lot nga shfaqja, por në ndërkohë i pyet, ore, për çfarë ishte shfaqja, ata nuk e dinë se për çfarë ishte shfaqja. Do të thotë nuk dinë, ti thon dy fjale për fabulën. Kështu që unë mendoj që pjesën racionale të publikut duhet të jesh shumë i kujdesshëm që ta lësh në vendin e vet që derisa shef shfaqen të jetë në gjendje të përpunoj racionalisht ato që për shef. Atëherë, juve ju ka zbuluar pjesëmarrja në këtë vepër një pikë që mendoni që e keni pikën tuaj të fortë edhe pse jeni në fillimet e karrierës suaj. Mua më vjen mirë e para që prej ka absurdin, luaj të një absurd. Jo flas të fiziku ju, të përveç të fiziku ju. Po, të fiziku, që do ishte shfaqje fizike, ajo... Forca e arsyes të ndëa, nuk e di. Për shumë unë... Dishka që nuk e mendoje që e kishe. Nuk po të them që jam një fizik kush e di se çfarë, por në audicion Zenin pyeti si e tha me fizikun, thash, dal për vrap, lëviz me biçiklet, bëj ecje, por nuk merr me palestër, thash, por jam i gatshëm që të bëj dhe sakrifica. Ndryshe nga Amri për shkak që merret palestër, po. Sa kam për një muaj gjysmë. Por po më mos po jo, është okay, jo, është vrap. Por unë ndoshta ajo që mua më dha një shtys më të madhe ishte ky ngjyrimi i regjistrit tim të zërit. Okay. Nga një moment që ne shkonim në stratosferë, pastaj direkt bam bam. Bam bam. Po në fraksion sekondi. Dhe kjo ndoshta ishte edhe vështirësia më e madhe që unë her pas here. Nga tenor në bas. Kisha atë monologun që i thoja Xenit të më thoshte kjo batuta duhet shkoj këtu. Tjetra është pa emocion fare. Pa emocion. Thjesht thuaje. Edhe një traj që në zëri. Dhe unë si do qoftë shkoja dhe kur zbrisja poshtë pastaj e nisja fjalin të aman, po më vindin një loj emocion e filloja jo me duarëm. Fare më lidhi duart, thoshte duart të mbrapa. Po këtë probleme kam patur edhe unë me duart ca ditë se. Dhe ndoshta kjo ka qenë Xheni Amri të lutem mos me duart të kërkoj shumë gjë. Mos po, sa më strikte, sa më koncize të gjitha. Ndoshta kjo ishte ajo pika që mungesën e lëvizjes teatri absurdit e ka. Ose ka lëvizje të përsëritura. Jo, ka lëvizje, janë disa konvencione, domethënë ka personazhe të cilët duken të paralizuar, pra mungesa e veprimit. Janë konvencionet e teatrit të absurdit, domethënë nëse kemi lëvizje e para punës, vetëm mendoj unë gjithmonë, unë si e shoh, e para pozicioni, vetëm qëndrimi i secilit aktor lidhet pikrisht me mitin e Sizifit, sikur e kanë një gurë sipër. Se cili është disi i krusur, nëse i shef veprat e absurdit, kryesisht janë të krusur, ecin me apa të vegjel, po kjo vjen edhe nga Beketi, se Beketi ka bërë edhe regji, për ndryshe. Kështu që kemi diçka të dokumentuar nga regjia e Beketit, për shembull Beketi ka qenë edhe adhuruesi i filmave të viteve 1930-40, të filmave pas Z, dhe një prej aktorëve të tij të preferuar ka qenë Charlie Chaplini. Kështu që disa nga konvencionet në aspektin e lëvizjes janë edhe ato lëvizjet që futen tek ai forma e burleskës. Do të thënë pak më të tepruara, por më të vogla kështu sa i përket lëvizjes e ku diun.
por janë më të tepruar, nuk janë të natyrshme, diku i ke të përsëritura, diku i ke në rreth si cikël që vijnë dhe kthehen prapë në të njëjtën pikë. Kështu që janë pjesë të konvencioneve të absurde dhe duhet i kemi parasysh ato kur bëjmë, kupton. Edhe dhe dialekti pastaj për mua ka qenë një sfidë në vete. Unë e ndjeva pak të në audicion, kur Zeni më kërkoj të lexoja tekste në dialektin geg, po nuk është se mora situash ka shumë seriozisht, se thash ndoshta një provë audicioni, një test i vogël. Mirë po, gjatë shfaqjes pastaj... Nga jenë, nga vjen? Unë, Tiranës. Okay. Edhe të flisja në geg ishte vërtet shumë, shumë vështirë, madje edhe të kisha dhe një regjistër tjetër të zërit, që her pas herë edhe hezitoja, e nisja provat me atë regjistër zëri që Zenin kishte kërkuar dhe përfundoja me regjistrin tim personal, timin. Dhe më thoshte, zërin, bëje së është bukur, zërin. Mirë po ishte kjo, Elsa, ishte, ka qenë një hezitim dhe ka qenë vërtet një loj frike, sepse edhe me Armin e diskutoja shpesh duke qenë se vim nga njëta shkollë dhe vim nga Stanislavski të bërë. Mundohemi të bëjmë Stanislavskin, sepse në këndvështrimin tim a Stanislavski nuk bëjmë, po kjo është çështje tjetër pastaj. Jemi thjesht tek C-ja apo D-ja e Stanislavskit, nëse do ta marrim kështu. Këndvështrimin tim gjithmonë. Dhe me Armin diskutonim këtë që por mirë, në rregull do dalim, po jemi si robota. Si do dalim se dhe ndonjëherë kalonim dhe në jargon, do lem nam. Madje kisha po, dhe unë i kisha këto dyshime që. Kishim dyshime, kishim. Apo bëjmë gjë në duhur këtu apo s'do vit do na shikojnë duke ecë kështu si robota dhe si. I thoja Xhenit, kishte raste që o Xhen, po më duket vetja patetik mor burr, nuk ç'kethosh te Xheni, lëre. Ç'a ke? Mos ma lër mua atë punti, ma lër mua edhe jo seriozisht ishte problem që më shqetësonte, më ka shqetësuar për një javë gati. Po pastaj kur e shikon shfaqjen më vonë të strukturuar, të mbledhur me të gjitha elementet, thua, ah, ok. Dhe në provë generale pastaj që ne kishim dhe publik aty e mbushëm mendjen 100% e ndiem që nuk po luanim kot. Reagimet e të tilla ishin që pas kemi bërë diçka. Pas kemi bërë punë mirë, po. Unë fillova me atë se çfarë është teatri kombëtar në këtë moment që flasim. Dhe këtë incidentin me prefektin nuk e shikoj veç se si një pasojë të politikës që teatri kombëtar ndjek edhe me dramën shqipe për të ardhur tek pyetja mbi dramën shqipe. Nuk e di sa keni luajtur ju dramë shqipe, sa keni luajtur autor shqiptar, nëse jeni angazhuar dhe në pjesë të tjera të festivalit të dramës shqipe në teatrin e Metropolit. Nuk do doja thjesht më bëni një krahasim me çfarë i mungon dramës shqipe dhe çfarë shumicën e kohës, më fal, aksioni. Aksioni. Shumicën e kohës, po. Se unë, për mua ishte hera parë që merja pjesë në Metrofest edhe në një dramë shqipe, po, okej, ndoshta të kjo pjesa e Anton Pashkut ka qenë qëllim mungesa e aksionit, po, që okej, po ndjekim këtë lloj stili, kemi këtë rrugë. Po ka vepra të tjera që i mungon shumë aksioni, për shembull, nuk po më kujtohet emri asaj veprës, po ka qenë diku te 20 e ca faqe dhe nuk ndodhte asgjë. Dhe tani ne gjithmonë si aktor kërkoj... Për cilë vepër e ke fjallë? Kërkoj... Kush vënd është vënd teatrin e Metropolit? Apo gjukun... Jo, një vepër që kam lexuar, ka shumë vite, e kam lexuar që kur kam qenë në akademi. Kam qenë vit para, vit dytë. Dhe në 20 e ca faqe nuk ndodhte asgjë. Ishte, mund kishte ndoshta një debat shumë të vogël, po që më shuaj shumë letë. Dhe ne si aktorë gjithmonë kërkojmë atë gricjen, atë shkëndijen, atë që... Ore, ku më shkon personazhi nga kështu, ku më shkon kështu? Nuk dua ta kem gjatë gjithë kohës kështu. Se, burba. Se aty pastaj edhe ndoshta ku diun, duket vetë i mërzitshëm, nuk të shijon më ndoshta leximi. Okej, thua hajt po e lexoj edhe një herë, po prap kur s'ka përplasje. Po, Julian ke përvojë? Po. Jo, unë nuk kam përvojë, madje edhe në Metrofest për mua ishte hera e parë. Por... Gjithë ato ke parë dramë shqipe në skena? Po, po, kam parë dramë shqipe, sigurisht, kam lexuar. Mund përmend për shkak të dramat e profesor Primoz Llaku që unë eram pasur. A, dekor. Po, i kam lexuar dhe unë me këtë që kam djerë të gofi, më shkryuar një bindje me atë timen që do ishte më mirë si kur unë të luaj një dramë shqipe dhe t'i bëja publiku të kupton të ca gjëra se sa të luaja Shakespeare apo Chekhov. I thash dikur Zenit,
gjatë provave, është më shkryuar një ide që nëse ne pasi të japim shfaqen, dikush vjen dhe më thot, do ikit lexoj pak histori në shtëpi, unë mendoj thashë që ne kemi arritur misionin. Pikërisht edhe unë këto jam duke munduar të bëj. Dhe unë këto e kam dier tek shumë persona që kanë qenë në shfaqe, që vazhdimisht edhe më kanë pyetur, Julian, po po ajo, ai monologu, për çfarë fliste, për shumë ai ciu-ciu, për kë ishte, që ndoshta nuk e kuptonin, apo kush ishte LZ-ja, apo LD-ja. Dhe kanë hyrë pastaj, kanë bërë dhe kërkime për historinë, po ka pas dhe tjerë që janë të apasionuar pas historisë, kolegë të mi që kanë ardhur në shfaqe, e kanë parë dhe më kanë bërë një rezume, shumë bukur, ai ciu-ciu, me zogun, ai LZ-ja, LD-ja, apo më poezia, për shumë, poezia ka pasur një impakt shumë, shumë të mirë. Që ne bënim të tre, si thua. Endrit, nuk po të drejtoj ty të njëjtën pyetje, sepse ndoshta je akoma shumë herët për të dhënë një gjykim mbi dramën shqipe, po shkëlqenit patjetër. Në bisedën tonë paraprake shkëlqen ti the që tani do ke shumë dëshirë të rikthehesh veprave letrare, romaneve, romanit shqiptar, për të nxjerrë aty pse jo edhe veprat të cilat mund t'i dramatizosh dhe t'kalosh në për të njëjtin proces si me Gofin e Anton Pashkut, nga çfarë nevoje dhe për kaq vite sa ti ke parë në Shqipëri se si punohet me dramën shqipe, se çfarë vendi i lihet asaj, se si nuk kërkohen talentet e reja. Në çfarë përfundimi ka arritur? Përfundimin e kam që herët në fakt, se unë për dramën shqipe mendoj që kam bërë atë sa kam mundur, por prej momenti që jam kthyer nga Britania, unë kam punuar për dramën shqipe. Kam qenë drejtor artistik në Kosovë, në teatrin e Gjilanit, dhe në repertorin e teatrit të Gjilanit, kur kam qenë unë aty, kanë qenë dy vepra shqipe, një ka qenë ndërkombëtare. Edhe pse mos të harrojmë, unë jam përkthys dhe kam përkthyer mbi 50 vepra të huaja, e njoh shumë mirë, kam mbi 1000 tekstet të tani nuk përmenda veprat e huaja që ke edhe në skenën shqiptare. Po jam munduar, do me thonë që gjithmonë, sepse besoj në teorinë që nëse nuk, dramaturgia dhe teatri janë dy gjëra që nuk shkojnë, janë binjak, nuk munden pa njëra tjetër. Do me thonë, nëse do të gjesh identitet teatror, fillesa, gjeneza duhet jetë të dramaturgia, do me thonë, kush po e shkruan atë. Dhe ne kemi pasur problem, dhe më thënë, e kuptojmë që mos tymi thellë, tani kemi problemin akoma të mbeturinat të socrealizmit, e kuptojmë këtë gjë, do thotë, po, shqetësimi më i madhë është se si s'po arrim të akalojmë këtë gjë. Unë jam munduar në timën, sa herë që më është dhënë, kam bërë edhe dramatizime për regjisorët të tjere, për teatrët të tjere, mendoj që problemi është kryesore, sidomos në Shqipëri në fakt, se nuk po themi që nuk ekziston drama shqipe momentalisht. Kemi ca autor të rinj, sidomos në Kosovë, disa që po shkruajnë dhe po nxjerrin cilësi, produkte, domethënë tema interesante po trajtojnë. Problemi është që nga shkolla, domethënë mendoj që teatri shqiptar i ka të gjitha, ka aktor, ka regjisor, ku diun problemin që ka, nuk ka dramaturgji dhe nuk ka kritik. Kritika teatrore. Është. Kritika më është zero, po nuk kemi dramaturgji. Që të ekzistoj kritika, duhet të ekzistoj mediumi. Që të ekzistoj mediumi, duhet të ekzistoj një mentaliteti pavarur, edhe që të mbroj kritiku nga, si të thuash, stani shqiptar. Pikrish pra. E them këtë gjë edhe me një farë revolte, sepse është shumë e vështirë që ti mbjetosh aty mjedisi provincial që për një mendim që hedh në gazetë. Kështë gjithë e vërtet, është e vërtet se e njoh edhe punën tuaj edhe di se jo nuk e kam për vete, kjo është jo, për jo, e njoh edhe i kam parë edhe tendencat të njerëzve të tjerë që kanë filluar, mirë po dikur kjo punë se është shpirt ngushësi në fund të fundit dhe dhe këtu është problem që të shkosh më tutje. Është një zinxhir gjërash, është një zinxhir gjërash. Kështu që mendoj që problemi kryesor është që ne duhet të fillojmë dhe të investojmë në dramaturgji. Dhe më thënë, nuk kemi degë dramaturgjie në Akademinë e Tiranës.
në Universitetin e Arteve në Tiranë. Jo, nuk jepet. Dramas, nuk jepet, nuk jepet. Nuk ka në Kosovë deg në vete, është sigur regjia, po as jeni po thot shkollë në vete, po shkojnë dhe ne, un kam bërë në master dramaturgji. Ose nëse është problem dhe ka kostot e saj ku diun të organizative etj, atëherë ca të rinj me potencial dhe të çojnë në përkurse intensive jashtë që kosto nuk është shumë e madhe për të trajnuar, dhe më thënë, potencialin që paka shumë e shef që është aty. Pas taj, këtu bie bara, dhe më thënë, institucione, se nuk futem unë kurs, kritikoj politikën për mungesën e zhvillimit teatror. Në fakt, unë kritikoj kryesisht komunitetin vetë. Dhe unë mendoj këtu bara më e madhe u bie teatrove kombëtare shqiptare. Që duket sigur ka ca përpjekje, nuk kam parë një strategji të përbashkët që dalin me një dokument të përbashkët të thonë këto janë pikat kyçe, se ku duam të qojmë në i dramën kombëtare, dhe ata janë të thirur për atë punë. Nuk shoh një asociacion, do më thënë, kombëtar, ku njerëzit mlidhen, artistët dhe thonë... Sa krijohet një sindikat për çajet, sa krijohet një tjetër. Do të dhe ky është problem, do më thënë, dhe mund të themi, sa do mund t'ja lemi fajët politikës, cilës do partijëse, së është më rëndësi. Po gabime kemi. Janë qasje kështu organizative, zigzake, ad hoke, afat shkurtra, hajde po bëjmë një shfaqe aty, këtu, edhe ato kur bënë, ma dje, janë kryesisht vepra ndërkombëtare. Nuk jam kundër në veprës ndërkombëtare, mos ta rrojmë se nuk... Por nëse janë një shembull shumë i thjeshtë, merë teatrin irlandez. Merë teatrin irlandez, teatrin irlandez është një prej teatrove më të njohura në botë. Pse? Sepse ka dramaturgji. Që nga syngë, deri të ky tani i riu Martin McDonagh, zhvillojnë dramaturgjin, shonokejsin, ata zhvillojnë non-stop dramaturgjin. Dhe më thëmë, Beketi është irlandez. Se zhvillojnë, investojnë shumë mua për vete, se unë kam përkthyer autorin irlandez, edhe ka pas organizata atje që më ka thënë, po ta financojmë botimin në gjuhën Shqipe. Vetëm për ktheje. Vetëm për ktheje. Nuk ke një autor, për mëndi Primo Shlakun e ka botuar vetë. Po, nuk ke një botim për... me autorët. Përveç kësaj, unë shikoj dy probleme që i kam deshur edhe gjatë shkollës shumë të mëdhaja. E para është mos njohja përveç e historisë, po mos njohja edhe letërsisë dhe artit Shqipë. Ne shkoj me njëherë tek Dostojevski, pa shkuar akoma tek autorët tanë. Nuk jam, unë personisht e shofë si Perëndi Dostojevski, unë si Julian. Mirë po, okej, ta lexojmë Dostojevskin, ta kuptojmë me lapset e me letër, nuk jam... ma diku ta gjej një person të tillë. Mirë, po në momentin që mbarojmë Dostojevskin, okej atëherë, po morë Dostojevskin si etalon. Po të lexojmë edhe këta tanët. Se nuk mund të shkojmë vetëm tek Dostojevski, tek Markezi, Tolstoj, Hugo, e pa njohur mirë këto. Dhe e dyta pastaj është dhe kritika. Kritika, duke mos pasur kritika atëherë, po na dalin lloj-lloj shkrimtarësh, lloj-lloj poetësh, dhe ne nuk po dim tani se kujt i japim titullin artist dhe kujt i japim titullin poet. Instagrami dhe Facebooku nga kanë bërë... Akademia e Arteve nuk e ka si lëndë fare. Kritikën për Arte, ju flasë kritikën për Arte. Bëhet një shfaqje dhe ti nuk e di se ku ishe dhe si ishe. Sepse nuk ka askush që të të kritikoj. Edhe ato kritika që bëhen vetë me fjalë të mira. Kjo nuk është kritikë, është lëvdatë. Me thënë ishte shfaqje super e mirë, aktorët shumë mirë, gjithë, po muzika ishte pak e keshë. Ne komplimentin tonë, u përpoqëm të asjelim duke zbërthyer disa element që na u dukën vërtet... Nëse mundë vetëm... Kur të thëmë që si të dukë shfaqja shumë e bukur. Po, nëse mundë vetëm të athem një gjithë. Do më thënë, kemi diku një 20 festivale minimumi në qytetet e në përtroje shqiptare. Kemi vetëm dy që janë të profilizuar në dramën kombëtare. Që është në Gjilani, që mbahet diku 30 vite, mbahet në janar, dhe këtë që po bën teatri Metropoli. Me vështirësit e veta, me një kostot... Po bëhet diçka, si do që. Po spaku ka përpjekje. E kupton, mund të kemi vrejtje në cilësi, diku, po spaku po bëhet. Mirë po, unë nuk e kuptoj pse këta të tjerët. Tu besoj që bara duhet të bi tek teatrin, po sigur që teatri kombëtar ka shpallur me kohë. Teatri kombëtar i Kosovës dhe edhe i Tiranës. Dhe i Shkupit ndoshta. Po hajde se ata janë në rrethana të tjera. Qartë. Por nuk arrin ta bëjnë një bashkëpunim, domethënë,
që të mbajë një konferencë për dramën kombëtare, për shembull për ne. Sa kushton një konferencë ndërkombëtare? Të gjithë jemi të gatshëm të shkojmë edhe me lekë tona, ku diun vetëm të bëhet në gjë. Por nuk e di, janë. Unë ju falenderoj shumë për atë Anton Pash që dhatë. Do ketë shansë për tu rikëtyrë? Jemi tëftuar në Gjilan, në festivalin e dramës Shqipe në Gjilan. Tani du të kthejemi atë, se është vetëm një ditë atje do shko, do kthejemi në prova prapë, besoj, që ta rikujtohem edhe një herë. Para, disa ditë për para, dhe pastaj. Ju falenderoj për atë që dhatë, sidomos aktorët e rinj, i përshëndes sepse e kam parasysh që ky është një vend ku konkurenca nuk ekziston. E di që presioni i punësimit është jashtëzakonisht i madh. E di që të japësh më të mirën në një pjesë që nuk zgjidhet në të shumtën e rasteve, nuk zgjidhet për meritat e autorit apo për meritat e asaj që vepra është. Pra dominojnë arsye të tjera jashtë teatrit se sa vlerësimi dhe konsiderata që ne kemi për teatrin, kështu që unë i marë parasysh të gjitha këto, marë parasysh mungesën e festivaleve, marë parasysh mungesën e një çmimi për aktorët e rinj, që një aktor i ri ta di, do më thënë, me çfarë këmbe po e eth, po e ka përsen pragun e fillimit të karierës së tij, pra mungesa e të gjitha këtyre që është në disfavorin tuaj. Megjithatë, ju përgëzoj realisht për atë që dhatë, e ndritë mirë se erdhe në gjirin e teatrit shqiptar, për mua është e paharrueshme ajo energji që ti dhe në këtë pjesë të Anton Pashkut. Faleminderit. Faleminderit ju. Dhe ju uroj suksese në Gjilan. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kjo çfarë kishim përgatitur për sonte, do të shihemi bashkë të mërkurë në ardhshme. Natën e mirë.